Sot po? Do vi mamaja ime këndej nga ne. Ishte shumë i sakt. Këtë vendim për shembull mund ta kishim diskutuar familjen apo thjesht e keni bërë fakryerë dhe s'kam ç'a bëjmë këtë rast domethënë. Po pse do të diskutuar se sotuar Putini më vëlla? Sa mirë do ishte që të vinte Putini me Erdoganin dhe Edi Ramën bashkë, ti kisha gatuar atyre për drek se sa kësaj shtrige të gjithë open bank. E, avashti, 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 se është mamaja ima jo. Mamaja ima. Mamaja ima. Mamaja ima.